Dakord, atëherë kemi Jurida Arusenin, psikologën në linjë të drejtë për drejtë në Skype. Kemi shumë nevojë për psikologët në këtë momente për të marrë këshilla, për ndarë eksperiencat tona personale, edhe për të kaluar këtë situatë që duket që nuk është e lehtë, dhe jemi vetëm në ditët e para të këtij izolimi dhe që duhet të psikologjikisht është një provë shumë e madhe. Po, nëse Wuhan i Kinës merret si shembull, ja, duhet të kemi mirëmëngjes. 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 Kënaqësi që të kemi. Faleminderit për kohën. E para na bëj një panoramë, si keni kaluar bashkë me fëmijët këto 3-4 ditët e fundit? Mirë gjendje, faleminderit. Është një situatë, pas zakon për që në institucionet në një është shumë pozitive për të sëndruar njerëzit që këto zemrë. Në në fakt në bërë, kemi bërë disa regullimet vogë, në kemi shkallur për shëmbull të në më generale situatës, okay. Se shëmbullon të ndrejtimin dhe koordinimin, si nështë të aktiviteti që të duhet jetë i organizuar dhe kuse që të duhet jetë detyrat e vejtë. Në momente që kemi kështu për klasi të nëpështrime është mbi si duhet të marrë frenë, një frenë të aktuar apo si duhet të ka në të fundi dhe ka drejtuese e situatës. Kështu e kemi zhjithë. Shumë që keni organizuar mirë. Kjo është e rëndësishme, keni gjetur generali dhe ushtarët pasaj që i binden, duhet të një binden dhe duhet i binden, për se ndryshe nuk menagjohet do të situata, apo jo? Në fakt, situata është atil që kërkon organizimin, për digjoja një figurë shumë të zmerë të futbolit shqiptarë, cili ta duhet a konsiderojnë njëri tjetërin të kur jemi një situatë në cilën jemi një ekip, dhe një ekip se cili ka rituar dhe veta, përgjësit e veta, dhe duhet që të vizotojnë për pjekjet që gjithse cili me kontributet e veta të shërbej në ruajtje në gjëndje të njërë fizike, jo vetëm të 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 atërë të apërë. Kjo është të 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 një një që në mund të më të alishtë. Jurida, shumë njerëz mund të kenë vështirësi të qëndrimit brënda për orë të gjata. A dikmon një ndjesi qëllimi? Më vjen kjo pyetje spontane nga ajo që po dëgjoj ty të thuash. Pra nëse njerëzit e kuptojnë që kjo është për një qëllim madhor, edhe që realisht është e rëndësishme, a e bën kjo më të lehtë për të qëndruar me orë të tëra brenda? Kam përshtypjen se tani më njerëzit janë ndërgjegjësuar, mjaftueshëm, për të kuptuar që nëse jemi të gjithë bashkë kjo situatë, e cila është e papëlqyeshme për gjithë ne, ka të mbaruar më shpejt. Është një situatë e cilën nuk e parashikonim dot, që duket se është jashtë kontrollit aktualisht, por që ne mund të bëjmë të paktën tonë për ta kontrolluar. Sensi i qëllimit apo i të qenurit së bashku, si në komunitet, si në me një frym qëllimshmërie, qoftë edhe solidariteti për të bërë mirë edhe për të mos bërë keq, është ajo që për duhet bëndë, ajo që mund na japi një mesazh shpresë, një mesazh qetësimi, sigurie, mund na vendos në kontakt social, kuptohet në kushtet e distancimit social, dhe mund na bëj që ndihemi më vetë efikas, më produktiv, më shërbyes për tjerë. Po, në fakt, Jurida, duke qënë tani mbyllur në shtëpi, besoj që mund themi që në kuptimin e vërtet fjalës, ridimensionohen të marrëdhëniet që kemi me njëri tjetrin. Po lexonim në Kinë, raportohet që janë shtuar shumë divorcet. Tani, ti je psikologe. Tani, në ndimo pak, si është kjo puna të pak të për ata që janë të martuar dhe janë gjithkohës bashkë, marrëdhëniet në çift, tani si duhet i menaxhojmë, sepse jemi zihemi, ngrihemi, përplasemi, dashurohemi gjithashtu, por që si do ta kalojmë këtë gjithë situatë që dalim të papasoja është ideja? Pa pasoja, është e rëndësishme që të kemi se më pak pasoja, se të ndryshim, çdo ndryshim mjekësor në një drejtim apo në një tjetër, ka dozën e stresit dhe të ankthit brënda. Edhe kur ka ngjarje të bukura, edhe kur dikush martohet, apo feston një ditëlindje, apo është duke grumbulluar si kur t'ishtë në një situatë paralela, është duke pritur njerës e t'i vinë në shpit, bërë një vizitë e kështu më radhë, edhe në nësë tila përjetohet një stres apo një angst, apo jo, një e mirë sepse të motivon. Në rastin aktual, neve në shkërtuar që bëjmë gjënë më të pazakonshme me cilën si jemi mësuar të merremi, nuk kemi pasur pritshmërinë që ndonjë herë mund të ndodhemi në kushtet e izolimit, pak të një brezi ynë e më poshtë se ne, për jetë është një situatë gati-gati e pazakon. Të rishme njerëz me të cilët
ti ndanjetën praktikisht, janë gjaku yt, apo janë është partneri, është dikush tjetër i afërt, është gjyshi, është vjerë, është vjera, mund t'jenë situata edhe me disa kurora brenda një familje. Mund t'jetë e vështirë, veçanërisht në kushtet kur në marrëdhëniet aktuale familjare e prevalon konflikti, prevalon problematikat. Në këtë rast është shumë e nevojshme se për ato familje që janë më të shëndosha kuptohet ata dinë si të rregullojnë vetë, por për familjet të cilat janë në konflikte, janë në problematika, duhet që të kuptojnë që tani situata është pak më e rëndësishme se sa ata janë vetë. Se mund të shtyhet për një moment të dytë nëse nuk është mundësia fare për gjetur në një lloj zgjidhje të situatës në kushtet aktuale ku janë. Sepse është shumë e rëndësishme që ata të tjerë të cilët janë nën për kujdesin tonë, le të themi fëmijët apo adoleshentët që mund të jenë familje, apo personat që mund të jenë në kushte jo të mira fizike, apo në kushte jo të mira shpirtërore, apo më pak eficient, që janë më pak të mundur për të ndihmuar, për të gjendur, ata janë duke u varur shumë nga ne. Dhe kërkojmë që ne të jemi aty dhe të mos krijojmë probleme të shtuara dhe mundësisht të lehtësojmë jetën tonë dhe jetën e tyre. Kryesisht këta të tjerët preferojnë ta shohin neve të lumtur, por në kushtet e mungesës lumturisë të paktën ta shohin të organizuar dhe të koordinuar në mënyrë që situata të kalojë sa më lehtë dhe ndoshta të nxjerrin disa mësime në mënyrë që gjërat shkojnë më mirë. Sigurisht janë shtuar në disa vende konfliktet sepse marrëdhëniet e distancuara, qoftë në kohë apo qoftë në mos aktivitet përbashkët, shpesh të bëjnë që mos ta njohësh tjetrin aq shumë, apo mos t'ia njohësh pikat e dobta aq shumë saç mund t'ia shohësh kur je 24/24. Kemi parasysh ama që reagimet negative shtohen në situata problematike, në situata krize apo në situata emergjence. Por ne duhet të kemi edhe një sugjesi më pozitiv, më lehtësu, më tolerant njëri tjetrin në tilla raste sepse duhet jemi bashkë, kështu që nuk ka rrugë tjetër. Pra ti Jorida sugjeron nëse jeni në një konflikt me gruan, arm pushim, të paktën derisa të kalojë koronavirusi për ta, a? Dorëzoni armat, po. Është edhe një gjë tjetër që ka shumë rëndësi, veçanërisht fëmijët, dhe ne jemi një shoqëri me moshë të re, mesatare dhe familjet kanë dy apo minimalisht një dhe normalisht mesatarisht dy fëmijë. Është rëndësishme që të kuptojnë që fëmijët, dhe veçanërisht adoleshentët, ndjehen më mirë kur janë në praninë e minimalisht një të rritur i cili është i qëndrueshëm dhe i qetë. Për një lloj është e nevojshme që marrëdhënie dhe fryma rreth rrotull fëmijës të jetë e qëndrueshme dhe e qetë. Kemi parasysh vetë fëmijët të cilët janë në moshë pak sa më të rritur, apo adoleshentët, në një situatë të tillë ndjehen të ndrydhur, ndjehen të pakuptuar, ndjehen të shqetësuar, nuk dinë si të reagojnë, ndjehen të veçuar nga rrethi i tyre social dhe periudhoj kanë nevojë për një mirëkuptim të shtuar dhe kanë nevojë për organizim në jetën e tyre. Prandaj edhe shëmbullin pak më herë don se mund të ishte pak përtej, po është e nevojshme që të jemi të organizuar dhe secili të pjesën e vetë, dhe se cili të di se ku është linja e komandës, është e nevojshme kjo në fakt, për të pasur një lloj aktiviteti me regjim brenda ditës. Nuk jam fjalë të thënë ana, jo ndoshta ju e keni vënë re që kolegët në një mënyrë ose në një tjetër kanë dakorduar të tërë, kur kanë thënë që duhet mbajtur një regjim, duhet përpjekur që të ushqemi në mënyrë të shëndetshme, jo të tepruar, që të pim ujë në mënyrë të shpeshtë, sepse pirja ujit ndikon edhe në veç efekteve të mira fiziologjike që ka, po ndikon edhe në reduktimin e ankthit. Mundësisht të bëjmë ushtrime frymarrje, ka teknika të ndryshme se si mund të qetësohet frymarrja pasi në gjendje ankthi shpesh ka hiperventilim dhe periudhoj ka një lloj përjetimi, sikur ke probleme me frymarrjen, po mund të jetë kemi situat agjitimi fiziologjik, pra është e nevojshme që të qetësohet personi me ushtrime fare thjeshta, që për një minutë të bëj një frymarrje 3 sekonda thitje dhe pastaj 3 sekonda të nxjerrjes aerit, po jo me karo për me bardh, me frymarrje diafragmatike, ajo është e nevojshme.
Kolegët po ashtu kanë thënë edhe unë përsëris duhet që të organizohemi në ushtrime fizike. Ju pak më herë tregua disa video se si të rriturit dhe fëmijët mund të aktivizohen së bashku. Është shumë e rëndësishme që mos përdoren ato teknika dhe ato strategji të reduktimit të ankthit edhe të stresit apo të mërzisë, të cilat nuk janë efektive dhe mund të ndihmojnë për momentin, për shembull përdorimi i tepruar i duhanit apo i alkoolit mund të japë një lloj qetësimi apo shmangje e distancimit për momentin, por krijojnë probleme në mëvimësi. Është e nevojshme pra edhe mbajtja e një regjimi aktivitetesh veçanërisht për fëmijët, me aktivitete edukative, pra të përpiqen prindit për shembull që t'i nxisin që në një orar të caktuar të merren me bërjen e mësimeve në një orar tjetër. Secili sipas familjes, secili sipas. Po ajo që po nxjerrim nga kjo, Jorida, është që pra duhet një regjim, duhet këtë orare të sakta, me që jemi në shpilet, mos i kthejmë gjithë gjërat për mbys, e t'i bëjmë detyrat njërë në 9 të darkës, njërë në 5 të mëngjesit, por kemi orare për çdo gjë në mënyrë që të krijojmë një lloj rendi të kësaj ekzistence të re. Një lloj rregulli është i nevojshëm, nuk është një krijim social, por është një detyrim praktikisht që njerëzit e kanë ndaj kundrejt vetes dhe kundrejt të tjerëve për të vendosur paksa rregull edhe paksa mundësi për të parashikuar se çfarë do ndodhë më mbrapa. Unë e bëj një çtu tipu e fundit Jori. Aha. Nuk është personale. U sigurisht që kemi të tërë dozat tona të shqetësimit nga kjo situatë dhe për te asaj çfarë jemi duke u përpjekur që ta bëjmë fuqimisht që nga ndërgjegjësimi apo për cilët janë të tjerët apo dhe nga mbajtja e mirëqenies personale, situata është vërtet e pazakont, është disi e paçuditshme, u duk sikur u kryer mënyrë magjike dhe unë personalisht presoj që po në mënyrë magjike të zgjidhet sepse shpresoj dhe besoj gati gati që mund të ketë një lloj zgjidhje të tillë sepse efektet dhe pasojat janë përtej çfarë do lloj parashikimi. Besoj se kemi arritur në atë zhvillim tani më qoftë shkencor ashtu edhe social apo përgjithsisht intelektual që t'i japim zgjidhje. Deri atë dhe nuk besoj për që të larg, e kemi përgatitur vetëm për qënë në një situat të tjil disa javë apo disa muaj, e mira është që të kuptojmë atë që farë ka thënë edhe OBSH-ja nuk është një sprint, duhet përdorim strategji të cilat nuk të bëjnë gati për sprint, por të bëjnë gati për maraton, pra duhet menduar në efekte afat gjata dhe duhet shpresuar ndoshta që edhe kontributi ynë të ndihmojë në zgjidhjen sa më të shpejtë të këtij problemi i cili është bërë një problem global, por që mund zgjidhet edhe në më të vogël e gjithë secilit. Person që diçka shkoi mirë. Shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes, Jorida Rustemi, ne turojmë qëndrim të mbar në shtëpi bashkë me familjen. Kujdesuni për veten. Edhe kujdesuni për veten dhe njëri tjetrin. Faleminderit.